Lideri opozitar serb u lirua të hënën nga paraburgimi pas pretendimeve të tij se shërbimi sekret i Beogradit e ka rëhur torturuar, turpëruar dhe kërcënuar se do të vrasin atë dhe familjen e tij. Nikola Sandurović ka folur për herë të parë pasi u pa në gjendje të rëndë shëndetësore. Ai ka thënë se u mor nga shtëpia e tij 10 ditë më parë dhe u sulmua kesh për më shumë se 6 orë nga shërbimi inteligjencës. Si rezultat i dhunës, avokatët e tij kanë thënë se Sandurović ka mbetur i paralizuar në anën e majtë të tij dhe se ka pasur dëmtim nervor. Morëmbyen anëtar të policisë sekrete serbe, të cilët për 6 orë më rrahën, torturuan, por shtruan dhe më kërcënuan se do të më vrisnin mua dhe familjen time. Duke rrezikuar jo vetëm shëndetin tim, por edhe jetën time, ka thënë Sandurović, i cili mes të tjerë shtoi, e gjithë kjo për shkak të qëndrimit të politik dhe dërgimit të luleve në varrin e një vajze 7 vjeçare, të vrarë që i përkiste familjes Jashari. Sandurović është akuzuar për shkelet të ligjit se kanë nxitur urrëtie kombëtare, racore dhe fetare. Akuzat u ngritën pasi ai kërkoi falje për krimet e kryera nga serbët ndaj shqiptarëve gjatë luftës së Kosovës në vitet 99 dhe 98. Ai është kritikuar rreth për ripostimin e një video ku kishte vizituar varrin Adem Jashari, themeluesit kyçi ushtrisë lirimtare të Kosovës, i cili u vra nga policia serbe më 1990 të bashkë me 57 antarë të familjes së tij. Agjencia serbe e inteligjencës ka pohuar se ka marrë në pyetje Sandurovićin, por ka mohuar pretendimet se ka ushtruar forcë mbi të.